Sot në qytetin e Durrësit u organizua kampionati i notit për fëmijë, ndërmjet fëmijëve të ekipeve të ndryshme. Ky është viti i dytë i organizimit të këtij kampionati, i cili synon të krijojë një traditë të mirë për evidentimin e talenteve të reja në këtë sport shumë të dashur për dursakët. Në këtë ditë 10 agushti, kampionati i notit për fëmijë shërbeu dhe si një aktivitet për t'u larguar sado pak monotonisë të verës. Zhvillohet kampionati i notit për fëmijë, është një aktivitet që zhvillohet për të dytin vit. Në vitin e parë ne kemi parë një aktivitet brenda të gjitha normave që ka siguruar mbase edhe kthimin e tij në një traditë. Ne shpresojmë që ky aktivitet të kthehet në traditë sepse në fakt qyteti i Durrësit është një qytet që e don notin dhe ka pasur emra të shquar të tij. Masivizimi i këtij noti në fakt do të sjellë edhe cilësinë aq të dëshiruar për të gjithë ne. Unë shpresoj që sot gjithkusht të shohë dhe të kërkojë nëpërmjet sportit, edukimin e brezeve të tërë. Një nga figurat më të njohura të këtij sporti në Durrës, si notar dhe si trajner, u shpreh entuziazëm për të ardhmen e fëmijëve që ai pa në garë. Hysen Haxhi, i cili nga të gjithë njihet si Kitra, thekson se Durrësit nuk i mungojnë talentet. Kam një tepër tepër i manitur, është gjë më e bukur për gjithë fëmijët dursak, të merren me aktivitetet e bukur të notit. Uroj që ky vit, me këto notar që pash, them që janë një 4-5 kokra që mund të jenë perspektivë për notarë dursak. Fituesit u shpërblyen me medalje, dhurata simbolike dhe dy kupa. Fituese u shpa vajza Lea Dimo, dhe në vendin e dytë dhe të tretë u renditën ndjemt Keni Shaba dhe Luka Sulejmani. Fëmijët të gëzuar vijuan të laheshin në det. Ky aktivitet i zhvilluar vuri në pa edhe faktin tjetër se qyteti të Durrësit ende i mungon pishina, ku pikërisht këto talente të mund të japin më të mirën e tyre gjatë gjithë vitit.